I shkonis njoni me shkue të një mik me kali. Del pe shpije me kal për dore e shkon në kam kogja largë. Dikur më rrinë të një uj e don me hyp kalit e me ka përci ujin. Që pon në zingji kapët për shale e thët. Një mama zët. Kur bani me hyp në kali, merë hez të madh e bjen në atonë. Aty që doj një gur e kyn grati u sakatu e brish në atë guri. Dikur u quë ka dale për thët. Aman më rezët, a thua, a nuk dita unë me të lut, apo ti nuk more vesh çka thash. Radio Lyra. Shkojnë dy vetë me bujt në një katën në kogje largë një Ablanicë. Njoni i shkon një bublit e njoni i Ponorcit. Konakgjia po e njeh Ramën prej Ponorcit, po e tjetrin jo. Pe vetë Ramën, ka e kemi këtë shok. Pe i bublit, që shko emnin, Hamës. Atër ju këthy Hamësës dhe vete. Ku i ki shpin, e kam në fund katunit. Heu, tha, bash në fona, aty njoni na i ka një gjak, bash qaja më halë. Hamza edhe o tëtë se po i der në i shërë e i tha, se kam në fund, po e kam shpin me diskatunit. Heu bre, ja kthej zoti shpisë, tash po mbjen men mirë, bash në midis katunit e kem qa gjak. Ky nej edhe pak ja tha, jo edhe kam shpin kryet katunit. Atëherë Ramës, shoqit të ti, si u dërua e i tha, mos i luj fjallët, se ti ku këthiza të indru fjallët e herë në breg e herë mbi breg. Radio Lyra. Shkoj një katunor me ble një argan, edhe lypi një argan matë madhen. Duke gjia ja qiti një, po si shkon i argan shumë i gatë. Katunari u shtri, ndugoj edhe umblue me argan, po i metën kam pak për jashtë tha. Ku ka i shkurt? A e do për gjallë a për dekun, i tha duke i gjia. Për gjallë, i tha katunari. Duke i gjia e ra shta kamve, katunari i rudhi kam të i argoni jam loj. Atëherë duke i gjia i tha, që vla taman e ke i argoni se i gjalli rudhët pak. Radio Lyra. Njoni shkoj të një mik i veti musafir e ju lëtë me i qitë mendore në një katun tjetër. Konakgjia shkoj në shpi e i kalzi gru se i karë një musafir edhe i tha me ja përgjit një trikat kokravue për musafirin. Gruaja ju ngërmu e i tha, vallahi s'ka me ja kërku dhome. Musafiri i një fjallë të egrat grus e ra fort ma zën, po zbani zon. Kur u quë prej konaku, miku nisi me përcjell mendore, po musafiri tha. Hajt more, ti s'ke i zoti mi nëzia 3-4 vue pe i gruje e po i zoti me qitë pushk për mua. Radio Lyra. Haxhi Ferizi pe uqe e kish pas një djallë 5 vjeç. 70 rëb i kish pas në shpi. Një dit i dis djalli. Tjetër djallë s'kish pas sal qata. S'kish pas diti kush mi a hek dhimten, i thët një kushiz vet. Qu merma atin e qaja demukës kopilisht poshtër e thuj ademit. Shka merma ram lutanin e birma këtu të shpia e let më she se s'po din kush me mpa. Kojshia e meratin e fillan shkën kopilisht poshtër të ademuka e ja qën ademukës atin i kalzën që e kishtonë Haxhi Ferizi. Ademi i hip atit e shkën të ramlutane. Merre i thëtë gjokën tonë e hipi e të shkojmë të dy bashkë të Haxhi Ferizi në uqë se i kish dek djali e nuk po di kush me jashnu shkryt. Të fillojnë e hipin atlarve të dy e shkojnë të Haxhi Ferizi. Kur shkojnë, Haxhia i shet që po vinë u dhe për para i merë ngrëk të dytë e u prinë i qënë kullë. Atër fuli ramlutane. Haxhi, atë ka dek i djalja, ti shnash për djallë, shqyqër që s'ka dek gruja, po t'ka dek djalli.
Masi ki gruan të ban djema pet, me të pas dek gruja s't'kish vy kur gjë djali. Është djerg Haxhi Ferizi e ja ka kallëzut shoqës fjalët e rëndë tonit, e ja ka hjek mërzin të shoqës, e ja ka hjek mërzin e vet. 7 ditë e ka mojt në shpi e i ka bo muhabet. Veç e rëndë toni kish pas thonë ka dit me ma po e me ma hjek mërzin. Radio Lyra. Në kohë të vjetra, gjoku për fytyr i shkon 4 lira. Gjoku i burrit 12 lira e varra sakat 6 lira. Shkon njoni te një plak dhe e vetë. Qysh bëhet kjo punë që varra i ka 6 lira e fytyra 4 lira. Fytyra nuk lahet me pare, ja këto plaku. Ai që nuk don me hub fytyrën e vetë për ta është alltia. Ai që nuk ka dert për fytyrë e don me marr parët, bolli ka 4 lira. Radio Lyra. Një ditë të mretit njoni e kish pas bo një fajt madh. Lëndën njerëzit e qmetit me e ada dënimin, njoni thejke. Ti ki bo fajt madh e duhet me të nxjerr një sy. Tjetri tha me a shkurtu njonin krah. Tjetri me a prej një vesh. Njoni nuk bëjkeza e veç u kujteke, dikur e vetën fajtorin. Kujna po i tutësh ma fort. A këti që po thot me ta nxjerr një sy, a këti që po dën me ta shkurtu krahin, a këti që po dën me ta prej njonin vesh. Valla, tha fajtori, për këta po e di shka po dojnë me mba, po ma shumë po tutën që ati që s'po for hala, se s'po di se qfar dënimi po dë me madhon, aj. Radio Lyra. Dalin një 4-5 gjaktar me gjujt lepra. Po eci në rend malit, kaloj një lepër, gjaktari pari gjoh edhe tha, ja theva një kam. Lepri po nget, e gjujti edhe i dyti së në vrau edhe a i tha, ja theva një kam. E gjujti edhe i treti edhe a i së në vrau e pëdën me abo qefin vetit e tha, edhe unë ja theva një kam. Një drëmtar të kaluë anë e pari i njau të tretë për me baj gore me ta që po luvdëshin pa hak ku tha, u prit në leprin me një kam. Radio Lyra. Ishin konë 2 shokë në një katon dhe i bën shkollat bashkë deri dikun. Mas dikurit njoni nalet në shtëpi e tjetri vazhdon shkollën. Kur e kryen shkollët, bëhet pash. Kur vjen në katon, teshet me atë shokën e vjetër. Ky dhe i del në anë të shmajt e pashën e qetë në krah të djathtë. Pasha i thët, qka po më qetë në krah të djathtë, edhe pse janë ba pashë na shok vjetër jemi. Jo se kam për që jeti pash, po kive gjithu rri në qëtë anë për që ato po të rri edhe ty se kështu jam mësue. Radio Lyra. Ishin kanë të bue më të burrat në një katon, po i vetë një plak, sa ftyra i ka burri. U mënuan ata burrat që ishin të bua aty e kërkush nuk diti me adhon gjevapin si duhet të thëshin. Njeri një ftyre ka. Jo, u tha plaku, nuk e ka sot një ftyrë. Burrat i kanë 3 ftyra. Ata gjinja nërshëm që punojnë me drejtësi e kanë ftyrën e bardhë. Ata që punojnë me paj e me rishvetë e kanë ftyrën e kuqe se në mishlezët tanë e din që punon me të pa drejtë dhe ati i kuqet ftyra. Ata që bojnë keq e që vjedhen e kanë ftyrën e zezë se kërkush nuk e banë sagi as nuk i danë. Radio Lyra. I shkon njonin gjak e lut njonin me quë me ndore. Edha e mur e peqon. Tu i jetës, ky qysh në gjak për veta tjetrin. Allahile me dale me mvra hasmi qka bën ti. Allahile unë kaj sot jem gjallë. Për me kajt breshët që unë i kam 40 rap të shpia që më kajnë.
kthehu e shko te shtëpia se s'mduhesh gjo, edhe e la e unis vetëm. Radio Lyra. Kish pas bo njoni një gabim, e qojnë te kadia e ky ja kallzon 3 dënime edhe len me zgjedh ai vet njonin. Nash loj 100 dukat, i thot nash haj 100 kjep, nash 100 dajak. Mirë, po i hon 100 kjep, tha djali. Ja prun kjept edhe nisi po i han. E dëgjën kjept e smujti me i hongër e i lanë gjys, foli. Aman se nuk po muj me hongër 100 kjept. Tash, qka po dënë? Amni 100 dajak. E shtren djalin me rej, kur ja dhan një 50 dajak, peshesh që po dojnë me myt krejt, e që s'po mund me i qëndru dajakve, e qoj gishtin për pjetë e folja pet. Aman tha, nane dajakun se s'po muj me qëndruhe, e po i loj 100 dukat. Nxurr i lojti 100 dukat. Kështu, në vend që mi i lau 100 dukat në vakt, hangri gjysën e kjeve edhe gjysën e dajakve, edhe dukat i lau se i lau. Radio Lyra.